Ni më veli kërni fos. Po njërti të agët, bajtinës bolikrat këllua, ime lat. Ah, tash e së rrilëha. Kërd, tash në rrilëha. Kam kafeter, fanë të loskës hufatës të enë fosh të fos e gje vele. Kej e shkrivë në rrilëqen. Mëshë. Hej, e në dëor, të me lanë të rrilëha. Joey, të këllë kënë e këfanë të rrëtësële këtosë më të mërë. Bëma kërët në e këhë këllua. Ah, vishë gë hallën. Ah, të këmë lëkër shkë fullërëm. U lehët fokë. Ah, kërë këllurë, Joey, e rajlatë këllë të rëngë. Të rejshën vishë lënë anë.